Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbësit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begati të Allahut qofshin mbi gjithë ju. Ju përshëndesim pra edhe sonte të nderuar telespektatorë. Gjithë ju që na ndiqni përmes ekraneve televizive, në gjitha këto emisione apo në këtë cikël të emisioneve të titulluar Hadithi dhe Shkenca, ku po realizojmë ne këtu në studio së bashku me doktorin e nderuar nga Gjakova dhe ju na përcjellni përmes ekranit televiziv nga ana tjetër. Përndryshe, primarius doktor specialist i shkencave të mjekësisë doktor Ali Ilazi është edhe specialist internist në Institutin e Punës në Gjakov. Ne do të vazhdojmë sërish më tutje, duke ju falendëruar edhe sonte që ju kemi sërish këtu në studio bashkë me gjithë ata që na përcjellin përmes ekranave televiziv. Pra mirë se na erdhët. Së gjen faleminderit. Do të kishim filluar sërish me disa gjëra të cilat janë vetëm përditshmëri e realitetit ton në këtë kohë, në shekullin 21. Me gjithë ata të rinj, po edhe me ata të cilët janë paksa më të moshuar, po mos themi që edhe vetëm fëmijët në çdo moment i sheh në një farë depresioni, i sheh të zemëruar, i sheh të ne themi të nervozuar, i sheh të mërzitur, reagojnë shumë shpejt, janë nervoz. Dhe kjo çështje, pra depresioni, zemërimi, me siguri ka thënie të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa ka edhe në një elaborim shkencor. A mund pra rreth kësaj çështje na tregoni sonte çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe çka thot shkenca? Pejgamberi alayhi wasallam një njeri i erdhi dhe ju drejtu tha, me këshilla ja Rasulullah. Me këshilla tha i dërguari, tha la tagda. Mos u zemra. Tha përsëri tha, o i dërguari i Zotit ja Rasulullah, më këshilla përsëri, tha la tagda. Së treti përsëri, më këshilla tha ja Rasulullah, tha përsëri la tagda. Që tham 3 herë pra, tha mos u zemra, mos u shqetëso. Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shiqimin e njerëzit si pedagog, psikolog i vërtet, i ndriçuar me inspirimin hyjnor, e pa që ky njeri është i shqetësuar. E pa ky njeri ka në vetë zemrim të fuqishëm dhe i tha mos u shqetëso. Do thot ju përmbajt edhe vërtet që shumë tha Rasulullah. Prandaj në hadithe të tjera thot Adi nuk është i fuqishëm. Cili mendoni që është i fuqishëm? Ja Rasulullah thot ai që i fuqishëm fush betej. Thot jo, ai që poshtë zemrimin. Adi kur ka mundësi. Thot dhe ai i cili kur ti në zemrimin më të madh edhe pejgamberi edhe ilaçin efikas. Tha kur jeni më të zemruar, shapa, tha merrni abdes. Shuni abdesin, se zemrimi është pjesë e shejtanit. I pa 2 vet duke u fjalosur. Au tha, sikur të dilni një fjalë tha, do t'ju hiqë ky zemrimi i tyre, fjalosja e tyre, ofendimi i tyre. Tha me synë e shejtanit, ju thash udhu billahi minash shaitanir rajim. Herën tjetër tha ku dini zemrim, tha nëse jeni në kamp, tha ndorni pozitën ulur, nëse jeni ulur, shtrihuni. Çfarë fenomeni psikologjie vërtet. Se merr nga pozita ndrimi i pozitës, pozitë por nuk ka një mua të forcën që shoh, se mendon fazën e zemrimit do ta shqyni. E pastaj gjithmonë i vjen pishmanit që ka ndodhur. Do thot përse i kemi dhe ndodhin, ndoshta për teleshikuesit kur Aliu radiallahu anh, duke ditë se ishte shkollë nxënësi i pejgamberit alayhis salam, kur në poshtë armikun dhe deshti t'ia prej kokën, ai e pshtyni. Aliu radiallahu anh ve keramallahu e la shpatën. Tha pse nuk e mbyte? Tha herën e parë deshta të mbys për hir të Allahut. Kur më pshtyve fytyrë tha urrit zemrimi ton. E tash ta nuk do të mbys për hir të Allahut. E kjo tha nuk vlen për mua. Edhe prandaj me njëherë islamin. Do të kanë ditë mi fërnu. Thot ata të cilët edhe ajeti kuranon që do të vesari lo magfiratin ve xhenetin erdo sema uidet lil mutin alladhina yunfikuna fi sarrai wa darrai bi kadhimin al ghaidha wa afina lin nas. Do thon varponin xhenetin që është mëshirë, që i përfshin qitë të tokë, për ata të cilët janë muteki, ata të cilët japin kur janë shlirë dhe ngushtë janë, edhe shka e ndalin mëllefin, e pengalin zemrimin e tyre, që zemrimin e tyre. Dhe shka bojnë va afin anina, në zemrim, afin, falin njerëzit. Dhe më thonë, shkan,
Vëllahi hybbul Zoti do me të vërtet babisi. Do të thotë edhe ajetet kuranore të gjitha flasin për ndalesën. Ajeti kuranor tjetër thotë nuk është e mira dhe keqja njësoj, andej të keqen kthehemi të mirë dhe armiku yt i përfush bëhet mik i sinqert. Wala tastawi al-hasanu wala sayyi'atu idfa' allati bihi ahsan. Fa idha alladhi bainaka wa baynahu adawatun kanahu waliyyun hamim. Do thonë edhe armish më të mëdhaj, zemrimi më të mëdhaj. Kur Muhamedi sallallahu alaihi pushtoi Mekën, ndini kur preqin gjithë që do t'i dëgoj, në atë zemrimi dhe tha gjithë jeni të falën. E përmend ajetin la tathriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Tha do t'ju them sot fjalë të Jusufit që tha vëllazë, nuk do t'ju çortoj sot, po do të them falje për ju se Zoti është më i vërtetë i mëshirshëm. Edhe Abu Sufjan shpinën e tij tha është i sigurt. Domethënë e arriti duke nal forcën e mbrëmshme që njëu në çon të bën veprime shtazarake. Atë forcë kur njëu në çon me godit dikën. Vrasit e mëdha se që ndodhin në momentet e afektit. Sot që shohim për ditar e nxjerr udhtin e myt vllau, e myt tjetër, këto në momente afektive. E pikërisht sa me ka lajmun këto momente dalë këtij zemrimit, thotë e ka atë bukurinë e vet. Domethënë arrin cilësinë e lartë. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na tregoi pra që nalja e zemrimit është për dukurive të besimtarit të sinqert, shurja e zemrimit. Prandaj sot e shohim që zemrimi është bërë për ditëshmëri si e ceke, jo vetëm ta po të fëmijët, me një herë kthehen shqetësohen. Mos flasim për të mëdhej. Shqetësimi gjithanë, momente stresogjene të përgjithshme, jeta, tempoja shpejt e jetës, jeta kompjuterike si të themi, vektoriale, e shpejt në ka bërë që një çdo moment zemrohemi, ofendojmë vllaun, zemrohemi në te. Krahas me këtë, edhe smundje shumë e përditshmërisë, edhe depresionet e thella. Kur një humb shpresat, prandaj edhe ai kuranor thotë, njëri nuk guxon të humb shpresat, veç pa besimtari humb shpresat e tij. Pejgamberi alayhis salam ka pas energji pozitive. Gjithmonë gjithë thotë njëri duhet me shpresa të mëdha. Shejtani ju frikson me varfëri dhe me gjitha Allah ju, domethënë tek ai është falja e tij dhe shpëtimi juaj. Prandaj pejgamberi alayhis salam gjithmonë nxitte që besimtari të jetë i disponuar, jo depresiv. Besimtari më qenë i sinqert, me rrezatuar nga energjia pozitive, që të kanë fillim edhe me buzëqeshje. Sot depresionet në botë e kanë kaplu botën moderne. Thot vetëm në Shtetet e Bashkuara me miliarda dollar harxhon për hapat qetësues që përdoren. Barbiturate të ndryshme, Franca, gjitha. Do atë këtë mjekësia shkon në përdorimin më shumë të substancave që përdoren qetësues natën. Mos gjumi, depresionet e thella. Depresionet jo vetëm të trit, por edhe të plesh, depresionet senile që i quajnë. Sot kur shkojnë vinë këtë lloj antidepresiv të fuqishëm. Ata lënë jon krejt pa fuqishëm. Se kanë efekt fuqishëm dhe prodhojnë tek pas një kohë të gjatë para 6 mujore. Arrin. Prandaj, domethënë, njëu në gjendje depresive dhe bën vetvrasje. I humb shpresat e tij, mund të bëjë vetvrasje të që po ndodhin para syve tanë që i shohin. Prandaj, në çast këto dukuni, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka para pa, domethënë, thotë, kur jeni në momentet më të vështira të depresionit të thella, kur në momentet më tash abdesin të zemrimi. Këtë depresioni thotë, po thotë, ndihmoni me namaz. Namaz është shërimi i juaj. Kur një lidhet në namaz, edhe zemrimi, edhe depresioni, të gjitha këto fenomene psikologjike që ndodhen, fenomenet psikopatike të njerëzit, namazi thotë shërbehuni me namaz. Ajeti kuranor shërbehuni, istainu bis sabri was sala, do të shërbehuni me durim, edhe shërbehuni me namaz. Prandaj namazi erna ya bilal çata, është qetësia plot, qetësona ya bilal. Pra qetësia plot kundër zemrimit, pejgamberi sallam, kundër depresioneve, gjitha smundjet psikike është namazi dhe aty rrit baraspesha e plot trupore dhe shpirtërore. Një nga smundjet që përmendet ju dhe elaboruat kaq bukur, por që është shumë e përhapur në kohëve të fundit të ne dhe gati se çdo njeri sot që është i lidhur në këtë drejtim, është pikërisht borxhi. Gati se nuk mund të gjesh njeri që nuk ka borxh. Apo borxh të marrë tek ndonjë njeri, një individ, person fizik apo juridik. Madje ka shumë prej tyre të cilët kanë hyrë në për borxhe, në për kredite shumëta, në për banka të ndryshme, dhe pastaj fillon paraqitet brenga, sepse ngadalë që ose nuk arrin që ti paguaj ato koste, ndoshta do ta humb makinën, veturën, do ta humb shtëpinë, do të humb diçka tjetër nga aparatet teknike që i kanë shtëpi kështu me radhë. Kur jemi tek çështja e borxhit dhe brengës në përgjithësi, ka thënie të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe a mund ato disi ta lidhim me shkencën kur e kishim fjalën tek depresioni, te stresi, te zemrimi kështu. Si se këtë në fillim
më të vërtet sot krahas borxhit është edhe brenga. Dhe me një hadith pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë më të vërtet thotë borxhi është turpi i ditës dhe brenga e natës. Ditës së dush me ikë për njerëzve. Brenga e natës gjatë natën rri pa gjumë. Sot njerëzit edhe pa u mendu fare. Nuk e pa edhe do më thotë kreditë të joshse me reklama të ndryshme, futen në hipoteka të ndryshme. Dhe me mia shtëpi shohim të kanë rënë në hipotekë. Shumë njerëz i kanë humbur edhe me vetë pasuritë e tyre. Njerëz të tjerë kanë hyrë në borxhe. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë sa bukur ka thonë, një që merr borxh, por me niyet me kthy borxhin, patjetër do t'ia bë perëndia për ta kthyer borxhin. Do thonë ka marrë me niyet me qëllim të mirë. Nëse një merr borxhin pa me niyet që mos ta kthej, thotë nuk ja bë perëndia kur ta kthej Allahu xhaleshanu që ta kthej borxhin e tij. Prandaj kjo do të thonë borxhi shkakton një breng, një gjendje të rëndë psiqike. Dhe për ta ilustruar më mirë, një ensar i quajtur Ebu Umame, kishte ardhur në xhami para kohës. Vjen pejgamberi peshe, thotë ja Abu Umame, ç'të solli ty në xhami? Ka qerët, nuk ka koha namazit. Ja Rasulullah, thotë brengat e mëdha. Brengat e fuqishme më sollën mu. Thotë edhe nuk kam. Thotë ja Abu Umame, thotë ja Ebu Umame, thotë a ti mësoj disa fjalë që nëse i thun me gjesë dhe mbrëmje, me pas borxh sa bjeshka, Allah do ta mëson të lirohesh nga borxhi. Në anë tjetër kishte thonë Aliut radiallahu anhu, thotë thuj Allah me kfini bi halalike an haramike, o Zot, va agnini bi fadlike amën siva, nëse përdor ja hali ditën në gjumon, Zotit mundson me la borxhet tuaja. Do thonë fjalë shumë të mëdha. O Zot, do të thonë më pasuro mu nga pasuria jote, mos u bë të varur nga njerëzit. Do thonë me jep forcë që ti vet. Prandaj bu mama thotë ja Rasulullah du, se mbushëm me borxhe. Po thuj më çesë mbrëmje thuj. O Zot, kërkoj për te të më ruajsh nga borxhet dhe nga brenga. O Zot, nga dëshpërimi dhe pikëllimi, nga përtacia dhe kooperacia, përtacia, kooperacia. Dhe ja Rabi, më ruaj që mos më bisotroj mu borxhi, mos të më poshtë dhe mos të më poshtë armiku, mos jem në shkruar nga armiku. Dhe bu mame, i thash këto fjalë. Dhe erdhi thot ma boni Allah dhe i lava borxhet e mia. Kur analizojmë hadithin, i shohim fjalë, po fjalë shumë të mëdha. Çdo fjalë, brenga, është e lidhur me borxh. Po më ruaj nga përtacia. Do të thotë kur je përtas nuk punon, nuk më mundesh edhe ta lajsh borxhin. Kur je kooperac, por se i kooperacia, por smundja prap, smundja rand. Edhe të më ruaj me bizotru borxhin, do të thonë me mundësi që unë ta laj atë borxh. Allahu më mëson fuqitë fizike të tia, se nuk e smund të lan borxh, po më dhon fizikisht dhe mos mbizotrimi armiku. Se kur është me mbizotru armiku është një gjendje shumë e rëndë. Atje s'ke edhe që shëlan borxhin tonë. Pra, në këtë hadith madhështor e shohim lutjen e bukur, por në atë lutje me të vërtet efekti psikologjik i çdo fjale. Çdo fjalë në vendin e vet. Përmbajtja këtyre fjalëve, e këtij hadithi madhështor e bën bu mamën që ta lan borxhin. Prandaj nëse përmbahemi ashtu hadithit, se brenga thash, shkakton një gjendje të rëndë. Gjendje rëndë të sistemit kardiovaskular. Mendimi veç në borxhin shkakton depresionin, shkakton smundjet e u vërtetuar që gjatë depresioneve të thella, shumë më shpejt ata që kanë depresion smund për smundjeve kancerogjene. Rritjes së ndimit, ata janë më ekspozuar nga kancer se sa njerëz që janë me domethënë në pikpamje, domethënë kanë mendime pozitive. Dhe vërtetu ata njerëz që marrin smundjen, e marrin smundjen jo, domethënë në mënyrë pozitive. Alhamdulillah nga Allah, më bukur kalojnë sa ata kam gjetë mu me një depresion të thellë. Prandaj këtë mënyrë pra Allah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me hadithet e tij, po na ka treguar që me të vërtetë të mbështetim fuqishëm të Allah, por të largojmë nga përtasia. Se nëse e përtas, ti s'u lan asnjëherë borxhin. Nëse e la, domethënë me zotru borxhi lidh borxhin tjetër. Kooperacia i ka gjitha këto, prandaj këtë mënyrë pra na të tregoj me fjalët e tij dhe bëhen efikas si të lirohem nga kjo breng, nga kjo me të vërtetë epidemisë të themi e kohës moderne që na ka kapur. Dhe zotit jetë kjo një mësim që njerëzit mos të futen në aventura të këtilla, sepse me të vërtetë janë të rrezikshme, sidomos kur atëherë e ke për ndonjë luks të veçantë apo nuk e ke të patjetërsueshme një borxh të caktuar, po nëse me të vërtetë je i detyruar që ta marrësh, atëherë të bëhemi prej atyre që do dim të falim. Ti thuash atij që është nevojtar, t'ia falish borxhin që mos ta lësh të qëndrojë me atë breng dhe me atë stres, sepse është smundje. Ka thonë
Më mirë për cili është ai që e fal borxhin. Inshallah jemi prej atyre. Çështja e borxhit, çështja e stresit, depresionit që i përmendëm dhe që vjen nga faktorë të ndryshëm, sidomos këtë kohë dinamike i mësuar me luks, dëshiron që të kesh para më tepër, një shtëpi më të mirë, një vilë diku, një makinë më të mirë, një vetur më të mirë. Ndoshta këto janë nga ato faktorët që ndikojnë që njeriu të ketë këto smundje dhe këto bëhen me vetdi, se bëjnë njerëz të rritur. Mirpo, dua të dal tek një shqetësim, do të thoja, ju do të më thoni a është smundja apo jo, që ndodh tek fëmijët që nuk janë fajtor. Ndodh përmjet një shikimi që ne këtu i themi mësysh apo syri i keq. Çfarë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë çështje dhe a është e vërtetuar shkencëtarisht kjo? E kemi edhe ajetet kuranore që thonë si Bilal sure, ajetet e parafundit sure Nun ku Allah thot si Bilal ve një kadu ledhine kafaru lezukune ke be absarihim lemma sami'u ve yakuluna in huwa majnun ma huwa illa dhikrun lil alamin. Gati o Muhammed me shikimin e tyre të çmendën pa besimtarët. Me shikimin e tyre. Do thanë ky qen ka i çmendur. Do të thonë për pejgamberin sa majnun. Me ma huwa por illa dhikrun lil alamin dhe kjo është për kujtim për botët. Do thotë që shikimi që ka pejgamberi sa në hadithet el ainu haqqun. Shikimi është i vërtetë, gjë vërtet. Hak, ku thonë e vërtet. Shumica e deveve, thot kanë hy thot në kazan, i kanë prej, se kanë hu po ato, kanë arpe. Shumica thot e fëmijëve kanë hy thot në për varreza e keni, nga syri, nga mësyshi. Qysh thot njëri është kjo një gjë vërtet që më të vërtet ka sy thot që njeriu që e sheh ka çasi sy, ka vërtetuar amerikan, secili pjesë të trupit jon liron van radioaktive. Vanë shumë të fuqishme elektromagnetike. Po ai që ka zilin brenda, është një smut nga brenda, ku të vjen është një foshni, nga smira, nga zilia, rrezet e tij nga syni janë të fuqishme, si radioaktive ato, edhe jashan. Fëmia i pamprojtën edhe shkon edhe nuk ka ilazh më për ta. Edhe i duk si ka, si më ashtu atomin, gjendet. Çasi rrezet fuqishme nga syni, i mburuar me smirë, me zili nga brenda, e rri valet elektromagnetike. Valet radioaktive të fuqishme dhe fëmia në poshtë më njëherë. Ndodhesh edhe ka, të ndodh dele në shë. Pa thonë mashallah, të pikëve thuni mashallah, la havla qulla billah, mashallah. E shikon kalin thot erxon syni keq ka ndodhur. Gjafrin e ka paralizu, ka pas për një, e këtyr gjafrin, për një herë. Në do që thëmë na sy këqi që kanë, thonë kanë radioaktivitet tepër në sytë të tyne, që burën nga mrena, me energji e keqe, energji, dhe më thonë, e mrendshme që është helmuse, si të themine, liron në atë energji që shirot me zili thellë, pra liron ato valë fuqishme që sot shkenca e vërteton edhe e në njeriu. Për dhe për këtë pejgamberi se ato sam, të kur shihni vllon tuaj që ka marrë mësysh thot, spari thot, la abdes le të merr, edhe shpelani me ujin e abdesit të tij. Edhe këndoni edhe felek nas këto surët, veje ka do ledhin e këto ajete të fundit, na ka mësuar në mënyrë që Allahu thotë ata mundsoj shohimin e tij. Se këto ilazh material për këtë nuk ka. Ilazh material, po vetëm ruknje, domethënë leximet që janë nga Kurani që është shërim për çdo smundje. Po është Kurani ilazh edhe shpirtëror, edhe ilazh trupor. Kam fjalën të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam diçka rreth Kuranit si ilazh trupor dhe shpirtëror, por njëkohësisht shkenca si e shef këtë çështje të Kuranit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me të vërtetë kjo është një libër madhështor, thotë në duart tua, që tregon të kaluarën edhe tashmë, në të gjeni thotë tregimet e popullit të kaluar. Kush i përvesh ti është ka përlitar të fortë Allahu. Thotë në të nuk di ata të cilët thotë nuk i përvishin, nuk i përmban këtij Kurani, thotë Zoti do t'i mposht ata popull. Do thotë ky është libër që një anë është në dorën tuaj, në anë tjetër lidhet litari fuqishëm, hablullah me Allahun xhalla shanu. Thotë prandaj aleikum bi shafain. Përveshuni dy ilazheve, el asel është tash. Mjaftin dhe Kur'anin, i parë për trup, i dyti për trup dhe për shpirt. Thotë me në zilu min el-Kur'ani, ma huwa shifa wa rahmetul lil mu'minin. Ne zbritim nga Kur'ani, që është mëshirë dhe bashkërues për besimtarët. Shkenca sot arriti më të vërtet dhe të zbulime fascinante për Kur'anin. Pas pari autorët francez 30 vite punun, që shë ndikon cila shis është ma fort të njeriu. Dhe vërtetu shisa ma fuqishme të njeriu është veshi.
Veshit thot i merr tingujt nga jashtë, për 20 deri 20.000 Hz. Prej veshit, tingujt depërtojnë vinë deri te qendra në tru dhe shpërndahen, ku është qendra për dëgjim. Qendra e veshit të mbrëmshëm, sipas autorëve francez, thotë është qendra që mban baraspeshën e zemrës, e mushnive dhe këtë trupit. Qendra më e rëndësishme. Veshit thotë është qisa më e rëndësishme. Prandaj formon terapinë pas 30 studimi me ultratingull. E shohin tingull special me 30 Hz që rregullojnë qelizat e trupit si barë shërues. Autor që jeton në Amerikë, Abdel Kahil, amerikan, do të thonë nga Siria në vërtet, autor thot e vërtetoi, thot me që Kurani ka tingujt më të bukur, me leximin e Kuranit, secila qelizë, secili atom në natyrë i lëshon valët e veta elektromagnetike. Kjo janë fushë elektromagnetike stabile. Secila qelizë, ne kemi qenë 30 që në qeliza, secila ka fushën elektromagnetike të veçantë. Dhe e baraspeshë plot. Prishja e kësaj fushë në përqeliza shkakton smundjet atij organi kur prishet. Tingulli që vjen nga Kurani nëpërmes veshit në tru, thot i rregullon, është bari më efikas për qelizat e organizmit. Ja rregullon çat fushën elektromagnetike, e mand shëndosh. Bakteret, viruset e kanë thot fushën e tyre elektromagnetike. Kur hyjnë në qelizë, ato me fushën e vetyne e prishin fushën elektromagnetike. Edhe prishet ai organ, shërimi duhet. Leximi i Kuranit, i kish bërë fotografit, interesant, i kom qitë edhe në internet, ka qenë një vetë faqe shumë të bukura, ka qenë qelizat kancerogjenet, kancerit. Pas leximit të Kuranit, i kthynë normale. Ju ka rregullu baraspeshën e tyne, leximi i Kuranit. Me leximin e Kuranit, bash shifan, më thonë është bash shërues. Dhe e vërtetoi Abdul Kahili thotë që Kurani merr amat. Bakteriet, viruset, kur të vinë të qelizat në prish, ky nalke rap i bllokon ato. Thotë ultratingulli i Kuranit çdo germ. Edhe nuk them thotë veç sure të veçanta. Për shembull Fatiha që ka thonë Felek Nas që ka por çdo germ e Kuran e ka tingullin e veçantë. Hyn brenda e bllokon bakterin, e bllokon virusin me fotografi të veçanta. Prandaj thotë mos themi që me të vërtet ilazh më të fuqishëm nuk ka. Për çdo smundje, po trupore dhe shpirtërore. Për veç shpirtërores, thotë dek qelizat kancerogjene ju parapengon me fotografi ka qit bukura. Para leximit të Kuranit, pas leximit të Kuranit, mi fa fotografi të mahnitshme. Me mikroskop ultrasonik, specialmente elektronik, mikroskopi i ka pa ato qeliza, pas leximit të Kuranit kthyen në nivelin e tyre normal. Pra, tingujt e Kuranit baraspeshën e çdo qelize. Sikur që vërtetu fëmia, por sot krijohet veshi, në barkun e nat i nin tinguj. Tingujt më të mirë janë thot leximi i Kuranit. Fëmia kënaqet, qetësohet. Nëse lexon muzikë të rëndë, diçka e shëlmon nonën. Ku ti lexon Kur'an, sot prandaj shkencëtar botnor thot për Freud. Nana 6-7 zanis, merr thot pralla ti lexon fëmijë sa e qetësohet ose muzikë të lehtë. E ne kemi alhamdulillah, lexoj thot Kur'an, e qetësojnë tingujt nëpërmes barkut nanës depërtojnë te fëmiu. Edhe ja qetësojnë sistemin e tij nervor komplet dhe çdo qelizë e arrit baraspeshë. Ton të arritur të fundit, shkencorët që kanë vërtetuar Kur'anin pra si bar efikas. Po thot Estudhi billah, sa bukur thot dhe primin e tyre që vërtetuan edhe shkencëtar thot enzel el kitabe, do të thonë Allah e zbriti kitaben, do të thonë enzel el kitabe, ty ta zbriti Kur'anin thot takshirul methani. Takshirul do të thonë Kur'ani i cili thot methani përsëriten ajetet e tij, po takshirul juluduhum takshirru gjuludë ledhine, do më thonë amenu, takshirru gjuluduhum, thumë telinu gjuluduhum vë kulubun ila dhikrillah. Ta zbitem këtë Kur'an, enzel el kitabe, do më thonë, i cili thot, shka bërë thot, me ajetet e tija të përsëritura, thot, i qëtëson lëkurat, gjuluduhum vë kulubuhum. Ta këshirru, do më thonë, mas parë i trëndit, i levisili, pasar ato që të sohën pas leximit të Koranit, ata që edhe përmendin në Zotin. Dhe vërtetu, leximi i parë i Koranit, jo vetëm një qeliza, po thot, ve dhatulet ajatuhu, zadethum imanan mea imanihim. Dhe ku të lexohet ajetet tona, ju forcohen zemrat e tyre, veçilet kulubuhum.
tronditën, lëvizën zemrat e tyre. Edhe shka bon, anë dhe kila nga përmendja Allahut. Dhe, do më thonë, lëkurat, mas pari rënqethet e lëkurave, atyre që besojnë, ngritën, lezim Kur'an, thëmë me telinu, a i kur lezon, si të mos kur lezon me melodit bukur, dikush Kur'ani, qohët lëkura për neje, lëkura. Pastaj qëtësohen lëkurat, edhe zemrat qëtësohen, dhe të me lezimin e Kur'ani. Pra, kur reagon lëkura, po si mos reagon edhe zemrat, zadetum, iman me imanim. Do thot edhe për asaj ka disa spitale që funksionojnë sot që me anë të tingujve muzikore dhe bëjnë shërimin e njerëzve. Kjo është veç më aktuale dhe funksionon disa. Meloterapia, terapia me anë të tingujve. Dhe si thot ju edhe më e mira është po se do të bëjë një gjë e tillë me Kur'an. Dhe kjo njëkohësisht le të jetë një mësim dhe mesazh për gjithë ata që na ndjekin përmes ekraneve televizive, që sa më tepër të lexojnë Kur'an, kurse ata që nuk dinë të ulen dhe të mësojnë leximin e Kur'anit dhe të lexojnë Kur'anin sepse me të vërtetë shërojnë edhe shpirtin edhe trupin e vet. Këtu është fundi i këtij edicioni. Ju falenderoj edhe sonte që ishit bashkë me neve dhe përsollët këto mesazhe kaq të bukura nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nga shkenca. Të nderuar telespektatorë, këtu është fundi i këtij edicioni. Ju falenderoj edhe juve që ishit bashkë me neve dhe mësuat disa gjëra që përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shkenca. Dhe ne kemi kapur shumë pak nga ata. Shpresoj që edhe diçka tjetër do të ndëgjoni në emisione tjera. Deri atëherë, assalamu alaikum.